Fiton shteti në raste të tilla, kur ai nuk e din ku është, çfarë benefiti ka, çfarë edhe axha në fjalë, cili do jetë mësimi i axhës në momentin që do ta mbaron vujtjen e dënimit. Më kupton? Po. Më thonë, ai nuk e din të ku është, e jo më të vuj dënimin, të jetë i vetëdijshëm, ose nesër edhe të socializohet dhe përmisohet. Ky ishte një ndër rastet gjatë burgjeve që kam has, që më ka ardhë shumë keq. Me ta drejtë. A pranon sonte për shembull me pas një të burgosur na, ish të burgosur në fakt, ta i burgu ku ke xhiru ti, dhe me thonë. Ka ardhë me t'i thonë disa fjalë për shembull, sonte live më don. Ish i burgosur. Ish i burgosur, dhe më thonë aty ku ke qenë në Idrizo, po, edhe më ka shkru më shumë Facebookun tim edhe ka pas dëshirë me u taku me ty. Sa shpejt pas ka dale. Po, se tani shumë shpejt kam qenë. E, po, edhe. Edhe, po, ai ka dalë me kusht, me kusht që kam u kthy për prap. Edhe për shkak kësaj ai nuk do sonte me u shfosh me fytyrë se. Okej, s'ka problem. A bën? Jam e gatshme të ballafaqohem, përgjigjem, s'është problem. Okej. E ftojmë sonte është ish i burgosuri, e ftojmë. I cilit burg më fal? I Drizovës? Ah, okej. Po. Mirë, Mirë, Po, urdhno të lutem, mes. Se të famshme, urdhno, urdhno. Mes, mes. Shtyra, ti se s'po du më frymë, sot. Arsyeja pse kom dalë me masë unë, se ti ke ardhur më ke xhiru mua. Fytyrën më ke qitë. Unë e kom la burgin. Edhe me çfarë drejte ke ardhur ti më xhiru mua? Unë sigurisht për tarë për me xhiru ty, mas pari me fytyrë nuk besoj që kam xhiru dikan. Po, Se gjitha xhirimet që i kam unë në emision, të gjitha i kam duke u mbrojt fytyrën. Po, po që i ka të cenzuruar. Po, të gjitha i kam të mbrojtuna. Një, e dyta, për tarë për xhiru në burgun e Idrizovës, unë sigurisht kam pas leje. Unë pa leje nuk jam futëm rena. Tani, cila është ankesa jote konkrete, të lutem? Ankesa jeme është pse me fytyrën ke qitë se në kom po një sekuencë, që ku ma ke qitë edhe fytyrën. Ta garantoj, me çfarë të dush, që asnjë pjesë të asnjë fytyrës të një të burgosurit nuk është me fytyrë. Ti ke me dhonë përgjegjësi për që? Unë jap me patjetër, kur të dush? Sonte. Sonte? Okej. Okej, jam e gatshme. Po. Jo, pitatujes, ndoshta pak. S'po du, s'po gëzes me atë emrin. Nuk ka nevojë sonte me orë me kërcënu, ti çka kemi thonë thuj, kjo është gazetare. Jo, nuk ka problem, unë jam e gatshme edhe për kërcënime edhe për çfarë dëgjoje. Nga, sonte, dhe mos e ço dorën, sonte. Urdhna, po, po të ndëgjoj. Sonte. Mos i thuj mos e ço dorën se në emision. Jo, jam të e ndëgjoj, seriozisht, po urdhna. Sonte, e sheh kush jam. Okej. Edhe kemi dhënë përgjegjësi. Me qenë ti trim, edhe i liru me kusht, edhe me mask, tre gjana nuk përshtaten njëna me tjetrën. Sonte e sheh kush jam. Okej, hajde çu. Çu, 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 çu. Hajde, çu. Hajde, çu, çu. Regjia, lutem, mo, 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 Çu. Hajde, çu. Regjia. Po që e marrë bi? Nale emisioni, jo, nale. Hajde, Fatim, Bablak, s'reagove heshte. Po vje keq, Fatimi, po ndodhë. Jo, sinqerisht, nuk e prita. Po, edhe që, po. Nuk e prita, por që e pas kam bo me ujë këtu. Po, okej, të ujë. Por që me më frigu dikush, s'ka shansa. Jo, unë edhe unë Jo, edhe seriozisht, nuk e as, nëse mund me thonë që... Ti nuk je sigurim këtu, nuk e menaxhon situatën se kush vjen këtu. Më keq, basamalis reagove heshti. Nuk reagova se këtyne me maska s'ju tutna. Pse? Pse? Po ti si tute potezën, ti Po ato jo, ti tash po tezën. potezja e fshini ato, ja qiti gotën me ujë. Ajo lagë, Po, të po, këshyr po. vetin kë, shu A, që ti s'ja ti fshini qysh me zoti ka men bësh se babës, plakaresha këtë e rrejt. Edhe ti me ka bësh babës, Sa me s'ka reaguar maska në hauk që po shkujnë, krejt po dalin falca. E maska s'ju tutna. Po pra ishte me kusht. Potezën s'u tuta heq. Tezja e kthej bardokin me ujë, edhe shyqyr që ja thini zoti men se këtë e rrejt dhe gjitha të burë. Edhe i shvizatu me statuja, subhanallah. La ilaha illallah. Fatime, çka ki me thonë se jemi minutat fundit kështu ndodhin kësi sene kanë? A Shef, ke pas ndaj rashit ka ndodhur kështu prapaskena? Çka s'ndodhin të Jo, në për emisione jo, sigurisht në jetën e përditshme ke lloj-lloj provokime. Unë mundohem në ta ruaj qetësinë, edhe pse jam pak vajzë gjaknxehtë. Nuk fal Po, kollaj, se unë po jo, vërtet jam pak gjaknxehtë, ndoshta nuk është gjë e mirë që unë e kam. Mundohem të jem zonja sa mundem edhe atë sa më lejohet. Momentin që dikush më tregon forcë, unë ta garantoj që jam ma burrë se ai. E u po. Baca Maliq, dy fjalë për fund, se jemi minutat fundit të emisionit, çka ki me thonë? Publikut sonte. Vëllai çka me thonë për base, thash po këtë jem bo të mençëm. Po i falenderoj njerëz, po ka edhe njerëz të mirë. Që në çdo televizion, i vështon çdo kun edhe shkruajnë po dhe më thirrin telefon, pi jashtë, pi Gjermani, pi Zvicër, Zoti t'rujt na kënaqe. Duhet mu përmirësu populli jonë, pa u përmirësu të shkojmë përpara. Republikën që kanë rënë gjithë ata dëshmor, gjithë ato masakra, gjithë ato dhunime, duhet mos me e përbuz emnin e Republikës Kosovës. Duhet me, mos me përbuz çlirimtarët. Se ku pason emër gjenerali, me bo më në zonë haki, i dëshmorit vallahi, s'quhem harë kurrë. Mm. Adem Jashari veti 20 Nuk ka ku në botë, jo në Amerikë, por në botë nuk ka 20 vetë, me thonë po bim për atë plus 35 të lagjës. Komandan Kumanova, 5 qika i kalon vllazës të Visës. Fehmi e Lladrovci, as djala qik, pasaportin gjerman, kere tanë atë mirë kanë, kanë arë kanë dhonë jetë këtu për neve. E vërtet. E na tash ti më bon harab kështu, unë shumë keq, shumë harab mu. Po e vërtet. Edhe e kemi harru pak. Do data i një e kemi kështu, Po. pse e faqe politikan. Po. A popli duhet mu përmirësu, mu rregullu, mos me harru ata. Po. Ta peshe që duhet fjallë em, që thësha, mos i qitë një vota Albinit dhe Vjosës. Se unë e kum di që me rrena, se dy mund të mes me Albinin. Që rrenë se janë dy. Pse jem prish? Po jem prish se u konë kunor e, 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 e shtenë, bashkë i kam bo kunor këta për këtu. Aja Vjosa the ke e kum deshti për e mirë më një më inspiru, e la LDK-në bo një listën guxë. Edhe do tjerë tjera, e u bënin këto për me shkatru shtetin. Po para se me shkatru shtetin, shkatroj Zoti. Se shteti shkatruhet, se temelin e ka te gjoki dëshmorëve. Bravo, e vërtet. Edhe Allahu xheleshanuhu thot në Koran, kush e din, ata që kanë vdek për atdhe, ju nuk i shihni se ata s'kanë vdek. Po kanë le. Po, ata nuk kanë vdek, po ju nuk i shihni ju të gjallë. E vërtet. Edhe vërtet, na duhet mu rregullu mu përmirësu. Faleminderit shumë që ishit sonte. Fatime Koka, gazetare, faleminderit shumë. Respekte, faleminderit. Si dhe Baca Maliq Ismail. Faleminderit shumë. Inshallah vlen këto emisione, populli mu mush men. Amen inshallah. Mos ma muj mu dore se te tezën Po të janë tri mënyra. Ka popull të mirë, të mençëm, dishëm, ka popull budall, ka popull ahmak. Një pjesë e popullit janë konë ahmaka që votat nuk e heqin për këtyne që të që tash e kështë që hopën. Kejmë të e pas që se që ashtu? E vërtet. Natën e mirë, themi shikuesve kaq të për sonte, shihemi javë tjera, sigurisht. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit.